aspettando, Odi? Ehi, hey, Son Goku, me sa mund më del në mes të rrugës, more! Përse, përse e shmange goditjen? Më fali, Stefaj im! Ai nuk e ka zakon që ti shmanget grushteve të zonjës Bulma, apo jo? Po, është shumë e çuditshme. Duhet ta pyesim ballë për ballë dhe për këtë duhet ta ftojmë të vijë përdark tek ne. Sa të shishme që shenë ka këto gjërat! Mishi tonit është shumë i mirë! Piccolo, mbaroj atë që ke në dorë dhe eja të provosh pak nga këto! Dori shurt, nuk kam mbaruar ende në pjekjen e këtyre. Unë fetë të nxitosh, ndryshe kam për t'i mbaruar së grëni të gjitha! Këto ishi shumë të mira! Shpresoj të jenë gati dhe ushqimet e tjera, se më hajt prap. Hej, babi. Ç'kemi? Mund të flasim pak? Po ju të dy, gjatë gjithë kohës keni qenë duke më ndjekur nga mbrapa? Çfarë? Ai e paska kuptuar tashmë. Sigurisht e kanë vënë re. Me që është kështu, a mund ta dim se çfarë po kërkoje? Po, babi, duam që ne ta dim. Por së pari, do të më premtoni se nuk do t'ja thoni Kikit atë që do t'ju them unë tani. Si të duash ti, do ta mbajmë shumë fort.